Përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se vini në Golden Truth Tarot. Dhe tani, le të fillojmë me parashikimin e muajit maj për shenjën e akrepit. Akrepa, javën e parë të majit do ta filloni me një shkëndijë të fuqishme, do ta filloni me shumë zjarr, me shumë pasion, me shumë intensitet. Do të ndiheni shumë mirë fizikisht, kjo është gjëja e parë dhe kryesore që shikoj. Nga ana e shëndetit do të jeni mjaft të fuqishëm, do të jeni në super form, disa prej jush mundet edhe ta keni marrë shumë seriozisht pjesën e palestrës në këtë kohë apo pjesën e kujdesit për trupin, ndoshta i keni vendosur vetes disa synime fikse që doni të realizoni deri në verë dhe ndjeni mjaft krenar, do të ndjeni mirë, do të ndjeni bukur, do thoni arrita ato synimet që kisha, që doja ti realizoja. Dhe ndër të tjera, shoh që mund të ketë lidhje edhe me një dashuri të re, me një person që ju tërheq vëmendjen, me një person që mund të keni situata flirti, ngacmimi, është në fazat e para, do të jetë në fillimet e njohjes e gjitha, por është diçka shumë interesante, është diçka që vërtet ju ndihmon edhe në mënyrën, në energjinë tuaj gjatë ditës, sepse nga dëshira ndoshta për të rënë në sy edhe personit tjetër, do kujdeseni pak më shumë për veten, mënyra si dukeni, pjesa e trupit, imazh, gjithçka ju shoh me një energji shumë pozitive, të jashtëzakonshme. Për të tjerë pastaj e shoh që do të jetë një javë mjaft pozitive për çështje që kanë të bëjnë me punën, që kanë të bëjnë me zhvillimin tuaj, me ide të reja që mund të lulëzojnë në diçka shumë produktive. Për ato akrepa që duan të hapin një biznes të ri, apo doni të filloni një punë të re, apo doni të merrni një iniciativë diçka të veçantë, diçka që e pëlqeni, e keni me shumë dëshirë, me shumë pasion. Kjo është koha e duhur, sepse kjo ide që ju lind në javën e parë të majit nuk është diçka e rastësishme. Kjo është ajo çfarë ju duhet realisht të realizoni, është pjesë e rrugtimit të jetës tuaj, është pjesë e fatit tuaj. Prandaj ndiqeni këtë shkëndijën e brendshme, këtë dritën e brendshme, këtë energjinë kaq të fortë, kaq pozitive, sepse është një lloj si një yll që po shkëlqen rrugët tuaj dhe po ju tregon se çfarë duhet bëni, kush është hapi i radhës. Java e dytë do të jetë një javë ku do të jetë e rëndësishme që të merrni kohë për veten tuaj. Një kohë të qetë, një kohë në vetmi për të analizuar ku jeni, çfarë keni arritur dhe për të bërë një pastrim, le të themi, të energjisë për të përgatitur për hapat e radhës. Pse e them këtë? Sepse në javën e dytë ne kemi edhe një hënë të plotë në shenjën tuaj, në akrep me datë 12 maj, dhe do të jetë një energji që do ta ndjeni 2-3 ditë para, 2-3 ditë pas, dhe kur është hëna e plot, energjia arrin maksimumin, siç mbushet hëna që ka atë fazë që drita e hënës është në maksimum kur është hënë e plot, ashtu edhe ne nga ana emocionale jemi shumë të ngarkuar gjatë asaj periudhe dhe është koha më e mirë, siç ju thash, për një pastrim, për një lloj detoksi. Sepse nuk mund të punosh me të njëjtën energji gjatë gjithë kohës. Ka momente që duhet të pushosh. Dhe këtë detoks disa prej jush mund ta bëni në kuptimin e drejtë për drejtë të fjalës, duke ndoshta ato ditët kur është hëna e plot rreth datës, siç ju thash, rreth datës 12 maj, mundet që të konsumoni çajra që janë detox, të bëni një fasting ose agjërim më të gjatë që të lejoni trupit kohë për të tretur ushqimin që keni konsumuar. Mundet dikush që të ato ditë të përdori vetëm lëngje frutash për të bërë një lloj pastrimi të trupit që do t'ju ndihmojë. Mundet që këtë detoksin ta bëni në aspektin e punës, në anën profesionale, të thoni prit, duhet ulem, duhet organizohem, çfarë kam për të bërë, pjesën e orareve tuaja, një program për javën, një program për muaj, një program për cilat janë gjërat kryesore të ndiqni me kujdes. Nëse keni shumë rëmuj, sidomos kjo është shumë e rëndësishme, nëse keni rëmuj në shtëpi, apo rëmuj në punë, apo në makinë, në ambiente ku ju shpenzoni kohë, me patjetër bëni një pastrim. Hiqni çfarë gjëra nuk i keni përdorur, nuk i vishni, nuk janë gjëra që janë të vjetra, që ju zën hapësirë dhe që ju krijojnë stres, hiqini, largoheni, bëni një riorganizim, një rirregullim
të ambientit tuaj, sepse kjo ju ndihmon edhe në aspektin psikologjik, sikur ndjeheni më të çliruar, ndjeheni mirë, po ju ndihmon që në fazën tjetër, pastaj këto ide dhe gjithçka të keni mundësi që të fokusoheni dhe të punoni në mënyrë të qetë, të punoni rahat, pa streset, pa këtë rrëmujën, pa këtë pjesën e kaosit që mund të keni për momentin. Java e tretë do të jetë një javë ku në të njëjtën formë, siç bëhet këtë pjesën e detoksit për veten tuaj, për trupin tuaj, për ambientin rreth rrotull, do të jetë një javë ku do t'ju hap syt për të bërë një detoks edhe me shoqërinë dhe me njerëzit që ju rrethojnë. Mundet që t'ju ftojnë në një fest, mundet që të dilni me disa persona, ndoshta në një ambient shoqëror, dhe do të kuptoni që është humbje kohe, do t'ju duket diçka shumë e qartë, do t'ju duket pse po dal me këto persona, asgjë e mirë nuk më vjen. Janë njerëz që ndoshta merren vetëm me fjalë, edhe me një nuk ka asnjë lloj përfitimi për ju, për të ardhmen tuaj, nga shoqëria me këto persona ju duket komplet si humbje kohe. Dhe do të bëhet shumë e qartë kjo gjë që as nuk ju a duan të mirën, as nuk merrni energji pozitive nga takimi me ta, as nuk ju ndihmon në asnjë lloj drejtimi, dhe do të vendosni që të distancoheni edhe të merrni më shumë kohë për veten, për gjërat tuaja. Kjo pjesa e vetmisë, ju thash, është mund të jetë shumë pozitive nëse kohën që ju jeni vetëm e përdorni në mënyrën e duhur. Nëse vetmin ti e konsideron o bobo jam vetëm, nuk ndihem rahat, nuk ndihem mirë, ajo sigurisht mund të kthehet në diçka jo pozitive. Po kur vetmia është jeni gjatë gjithë kohës të angazhuar me punë dhe nuk keni kohë ta kuptoni që jeni vetëm sepse keni kaq shumë gjëra për të bërë, atëherë jeni shumë produktive dhe rezultatet pastaj do ta tregojnë vetë këtë gjë. Ju a them sepse shikoj që do të ana juaj ekonomike do të vi duke u përmirësuar akrepa, dhe do ta shikoni këtë sidomos në javën e fundit të majit, ku do të shikoni një përmirësim të gjendjes tuaj financiare, të ardhura që vijnë ose nga puna juaj ose nga ky projekt i ri që do të nisni, të ardhura që do ta ndryshojnë komplet gjendjen tuaj, situatën tuaj, gjithçka. Dhe mbi të gjitha, frikrat që lidhen me parat dhe me pasiguritë, këto do të jenë një nga gjërat që do t'ju ndihmojë shumë, sepse ju do t'i largoni nga vetja. Jeni në një fazë akrepa që po bëni një lloj riprogramimi të trurit tuaj, të mënyrës se si e shikoni jetën, se si e shikoni gjërat. Pra nëse antar të tjerë të familjes, të njohur apo shoqëria, ka persona që mendojnë negativisht, që flasin s'kemi para, s'kemi mundësi, s'kemi për këtë, s'kemi për atë, ju jeni në një fazë komplet tjetër. Ju i mendoni gjërat komplet ndryshe. Ju thoni jo, un jam mirë, un jam rahat, un di të fitoj para, un di të para të tërheq sa më shumë rreth vetes time. Unë di të kem një jetë mirë, unë di të kem një jetë rehatshme, unë gjithmonë gjej zgjidhje për veten time. Pra ju jeni në këtë fazë që mendoni pozitivisht, dhe të tjerëve ju duket sikur thjesht keni fat, sikur gjërat thjesht ecin për ju. Jo, jeni ju që po bëni këtë punë me veten tuaj, dhe pikërisht ky motivim që jepni vetes, ky fokus, ky optimizëm po kanalizohet në diçka produktive dhe po jep rezultate në realitet. Prandaj është kaq e rëndësishme që mos të qëndroni afër dhe të mbani nga negativiteti të tjerëve. Mendojeni në mënyrë figurative këtë gjë, po të jetë një moll e kalbur dhe të vendosësh një moll tjetër që është e shëndetshme, që është e pastër, ta mbash afër me mollën e kalbur, për disa ditë edhe molla e shëndetshme do filloj të kalbet. E njëjta gjë në këtë rast është edhe me ju. Ju po largoheni nga, se nuk doni të kalbeni, nuk doni të prishni punë vetes edhe të merrni influencën e të tjerëve, po largoheni sa më shumë kjo nga ky negativitet, nga kjo e njëjta energji që asgjë nuk shkon, asgjë nuk funksionon, me mundësi të kufizuara, me mundësi që s'ka, sepse varfëria mbi të gjitha është në mendjen e njeriut, aty fillon varfëria.
Nuk është tek xhepi, tek sa para ka, është tek si e shikon jetën, si e shikon botën. Ju e keni kuptuar këtë sekret, këtë çelës, është pikërisht ajo që do t'ju bëjë që t'jeni të pasur dhe të keni një jetë të mirë, dhe nëse keni pasur në fillimet tuaja nga familja apo nga brezat më përpara vështirësi, tani do t'jeni në një, ju për veten tuaj jetoni shumë herë më mirë se sa prindrit apo gjyshrit apo brezat e mëparshëm, për shkak të ndryshimit të mentalitetit në lidhje me parat, në lidhje me të ardhurat. Ju jeni komplet në një fazë tjetër, në një fazë që tani do të shikoni rezultatet që në fund të majit, por rezultatet do vinë duke u shtuar, duke u përmirësuar akoma më shumë me kalimin e kohës. Dhe nga orakulli i gjelbër, mesazhi për ju thot passion, pasion. Dhe kemi edhe energjinë e luanit. Pse pikërisht këtë simbolin e repave të kuj, sepse ju duhet jeni edhe me këmbë në tokë, do të thënë atë energji që ti ke, atë ide, atë shkëndijë, atë zjarr, atë pasion, duhet ta kthesh në diçka produktive, në diçka që t'jetë praktike për t'u realizuar. Mendojeni zjarri në qoftë se është i kontrolluar në një hapësirë të caktuar, na ndihmon jashtë masës, sepse gatuajmë me zjarrin, e përdorim për të krijuar energji, për shumë gjëra. Nëse është pa asnjë lloj kontrolli, pa asnjë lloj strukture, atëherë digjet kot. Kjo është në kuptimin e drejtë për drejtë ajo çfarë ju duhet të realizoni në muajin maj. Çfarë do dëshire që keni, këtë energji që keni, këtë pasion që keni, ktheni në diçka që t'jetë që ti vendosni rrënjë të thellë që t'lullëzoj sa më shumë. Në momentet caktuara ku nuk dini se çfarë të bëni, një mënyrë që ju ndihmon për të pastruar energjinë, për të shkarkuar energjitë negative, por edhe për t'u ndjerë sa më të ekuilibruar, është të ecni me këmbë zbathur në tokë, akreba, ose në një vend bregdetar, sepse ju jeni shenjë ujë dhe të qenurit për afër afër detit, afër oqeanit, afër një liçeni, ju ndihmon jashtë mase. Por është mirë që të ecni me këmbë në tokë, jo me këpucë, në mënyrë që të shkarkoni të gjitha ato ngarkesat, dyshimet, frikrat që mund të keni, shkarkoni në tokë dhe ju ndihmon që të keni në atë fazë, duke qenë më të qetë, duke qenë më të ekuilibruar, duke qenë më të tokëzuar, ju ndihmon edhe të keni, ta ktheni idenë në diçka praktike, në diçka konkrete, në diçka fitimpruese. Mund të keni ato momentet që konsiderohen si momentet geniale, ku ti tak ke një ide dhe nga ajo ide pastaj kalon në një gjë që mund të ketë arritje të jashtëzakonshme më vonë. Po shfrytëzojeni energjinë e jashtëzakonshme që do të keni në muajin maj, shfrytëzojeni në diçka pozitive. Dhe sa herë që jeni të ngarkuar, mendoni si të jeni më të lidhur me tokën, me rrënjët, të jeni më me këmbë në tokë. Dhe kjo realizohet vetëm duke qenë në natyrë. Në natyrë, nëse keni vend, jetoni afër një vendi bregdetar, ajo do të jetë ideale, nëse jo, sido që të jetë kohë në natyrë, afër pemëve, afër në një vend që mund të keni liçen, sido qoftë lumë, çfarëdo që ju e ndjeni veten mirë, një vend që keni qetësi, që mund të jeni vetëm edhe mund të keni kohë për të reflektuar, për të parë gjërat me qetësi. Kjo do të jetë një nga këshillat më të mira që mund t'ju jap për muajin maj. Ju falenderoj shumë që më ndoqët. Nëse ju pëlqeu ky lexim, ju lutem më jepni një like, një koment, mos harroni të abonoheni, të bëni subscribe. Ju falenderoj shumë që më ndoqët dhe bashkë do dëgjohemi në videot e ardhshme. Ju uroj gjithë të mirat. Mirupafshim.